Falenderimi ka për Allahun Gjeleshanu, Allahun e falenderojmë, prej Allahun ndim dhe falje kërkojmë. Salavatet, selamet, qofshin mi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mi familjen e ti, mi shokët e ti dhe mbar besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, deri në ditën e fundit. Fjala më e vërtet është fjala Allahut Gjeleshanu, kurse udhëzimi më i mirë është udhëzimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Veprat më të këqija janë ato të shpikurat. Çdo shpikje është bidat, çdo bidat është humbje, dhe çdo humbje çon drejt në zjarm të xhehenemit. Allahu na rujt nga zjarmi i xhehenemit. Të nderuar besimtar, nga veprat tona do të llogariten para Allahut xhaleshanu të gjitha që i kemi bën. Padyshim ato të qofshin të mëdha apo të qofshin të vogla. Duke u bazu në ajetet e Kur'anit ku Allahu Gjeleshanu thot Femen ja'mel mithkale dherratin khajrën jera Vemen ja'mel mithkale dherratin shërën jera. Dhe kushdo thot që punon një vepër të vogël shumë prej hajrit do të logaritet. Po ashtu kushdo që punon një vepër të vogël shumë prej shërrit, edhe për atë do të logaritet, thot Allahu Gjeleshanu. Të gjitha veprat që i bëjmë kanë burim për Allahun Gjeleshanu. Dhe jemi ne ata që ja japim kohjen se për kë e bëjmë atë vepër. E bëjmë për Allahun Gjeleshanu hu, apo e bëjmë për dikon të tjetër. Dhe nga kjo del edhe rezultati dhe mvaret e ardhmja jonë se a jemi nga ata që nxjerrim përfitim nga veprat tona, apo jemi nga ata të cilët humbim, apo edhe e fitojmë hidhërimin e Allahut Gjeleshanu nga veprat tona. Hadithi Ibn Omerit radiallahu anhu, Ibn Omerit ka qenë djali Omerit radiallahu anhu, Abdullah Ibn Omerit, ky tregon për një rast kur ka ardhë Gjibrili i veshun në të bardha, po këta nuk e ka njoft, ka ardhë e pejgamberi a.s. me teshan të bardha thot, i veshun, por shenjë nuk kishte kakaec dhe nuk e nifshim, pra nuk e ka njoft. Dhe ka pyet pejgamberin alayhis salam çka është Islami. I është përgjigj pejgamberi alayhis salam, ky i ka thonë e thet vërtetën. Dhe ne thotë u çuditshim se si, edhe po e pyet, edhe po i thotë pe miraton, po i thotë e thet vërtetën. Pra çështu është. Pastaj e ka pyet çka është imani. Po ashtu pejgamberi alayhis salam i është përgjigj. Dhe prap i ka thonë e thet vërtetën. Dhe pastaj e ka pyet çka është ihsani, pra çka është mirësia. Është përgjigj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ihsan është ta adhurosh Allahun xhaleshanu sikur ta shohësh. Sepse edhe pse ti nuk e sheh, Allahu të sheh ty. Ky pra është ihsani, është një vepër që ka peshë të madhe në Islam. Është një vepër e cila vërtet çmohet në Islam dhe çmohet tek Allahu xhaleshanu. Dhe me këtë vepër shumë njerëz kanë problem. Shumë njerëz të cilët mendojnë se me bo një gjuna fshetas nuk do t'i sheh kërkush. Mendojnë se me bo një vepër fshetas nuk do t'i sheh kërkush. Dhe këtë na ndëshmon, na ndëshmon Ibn Omeri radiallahu anhu, kur thot që dolëm me disa shok thot në udhtim, në shkretin, për me hongër diçka. Dhe gjatë rrugës thot e takum një bari, një qoban. Dhe eftum të haje me ne këtë bari. Mje po haj tha jam i agjërushëm. I pyetëm se, e pyetëm pse se bepim, pse po agjeron na ditë të nxehtë dhe me bakti, tha po i shfryzoj ditët që më kanë ngelur. Shikoni vëllezër të nderuar. Besimtari i mirë i ngjet ditët një ka një. I ngjet ditët që ja jep i madhi Allah xhaleshanu dhe kujdeset për to. Ky çoban, ky bari i ka ngjet ditët që i kanë ngelur para Allahut xhaleshanu. Dhe shikoni në nxentin përvëlus dhe largë shumë me baktia atje, po agjeron për hirë të Allahut Gjeleshan. Dhe vazhdoni Ibn Omeri radiallahu anhu dhe thot, pastaj i tham, na jep një dele që ta hajmë për ushqim dhe do të qarrosim me iftar në fund të ditës dhe kështu do të shpërblem me një shpërblim të mirë. Mirë po bariu tha, delet nuk jam pronari tynë dhe nuk mujmë ja u dhonë. Tha shumë letë e kije, e merrat lëkurën dhe i thu që ka hongër ujku. Pra shumë letë e kije mu arsyetu para pronarit tëndë. Andaj ti përfitojsh, ja qesh lëkurën dhe nuk ndodh asgjo. Mirë po bariu që agjeron të natë nxentë për vëllus dhe që i kishte frikë Allahun Gjeleshanu, tha edhe sikur ta dije, tha pronari im,
që delen e ka hongër ujku. Dhe i përgjigjem, çka do të ndodhë kur Allahu Gjeleshanu do të mpytë dhe ajmë shef për veprimin që e bëjnë. Dhe u që ditën Ibn Omeri bashkë me shokët e ti me përgjigjen që ja dha Bariu vlezër të ndëru. Pra ishte sinceriteti Bariu që kishte ihsan të plot, që kishte mirësi, që kjo është ihsani. Kur ty të jepet mundësia me bo një gjyna për ti se banë gjynahin. Dhe kjo është ndërveprat ma të çmume tek Allahu Gjeleshanu. Kur ti ki mundësi mu hakmar ndaj ati që të ka bo zulum për ti nuk hakmirësh. Që kjo është mirësia ma e madhe tek Allahu Gjeleshanu, që kjo është vepra ma e madhe që shpërblejë tek Allahu Gjeleshanu. Kur ti je vetë ndiku dhe nuk të she kërkush dhe ti ki mundësi me bo gjyna, për ti ki friga Allahu Gjeleshanu si që ndodhi Jusufit a.s. Kur umbyllë gruja e pranarit bashk me tanë dhe i thapë me bo gjynahin, për Jusufi a.s. ju frigu Allahu Gjeleshanu dhe sot e kësaj dite ndërshmëria Jusufit mësohet gjdo kund. Pra, kjo është ihsani, kjo është për kufizimi bukfal i ihsanit. Andaj vlezër të ndërum, mesajin që dojmë me dhonë para jush, që dojmë me qu para jush, ky bari ka mujt me jadhon delen Ibn Omerit me shokve të ti. Ky bari ka mujt me arsyetu para pranarit të vetë humbjen asaj dele. Ky bari ka mujt me përfitu e shumë nga Ibn Omerit dhe shokve të ti një përfitim të mirë material, për ja që ishte ihsani ti, ishte mirësia ti dhe nuk e la për me bo këtë vepër të shëmtume, nuk e la këtë vepër me realizu, sepse ju frigu Allahut Gjeleshanu. Andaj i themi vetit dhe juve, sa herë na është dhonë mundësia neve dhe ne kemi ndalu vetën tonë. Sa herë na kemi thonë për shkak të ihsanit tonë, të mirësisë tonë, nuk e kemi bo një gjyna, edhe pse ai gjyna ka mujtë shumë lehtë mu bo prej onës tonë. Sa njerë sot gjykohen në përgjykata, për çka, për shkak të korupcionit, për shkak të hajnis, për shkak të gjonave të këqija që i kanë bon, në këtë dynion po gjykohen, po para Allahu Gjeleshanu me farë gjykimi do të ketë. Pra këto jemi, du të kemi parasysh ihsanin, mirësin ton, para Allahu Gjeleshanu, sepse, tha pejgamberi a.s., ihsan është që me besu Allahun që të she edhe pse ti nuk e shohësh Allahu të she ty. Edhe pse ti nuk e she, Allahu të she ty. Në këto hahenxhe që po bojnë vëllezër të nderuar, dhe ky është mesazhi i fundit me përfundu, sepse edhe pak është nxent dhe nuk mund me qëndru ma gjatë, mesazhi i fundit të kësaj hutbe është kini kujdes vëllezër të nderuar. Kini kujdes në për këto hahenxhe. Mos e shit veten tënde, mos e qo veten tënde në dëm, mos e deno me dorën tënde veten tënde, mos bën gjona të cilat e hidhërojnë Allahun Gjeleshanu, për kundrazi, ruju, gjynohit dhe vepro vepra të cilat i dënë Allahu Gjeleshanu dhe Allahu të dënë ty me ato vepra. E lusim Allahun Gjeleshanu që Allahut në bëj me ihsan të mirë, ja Rabbil Alemin. E lusim Allahun Gjeleshanu që Allahut në alargën nga vepra të shumtume, të cilat sot në këto ditë e sodit, edhe pse pas një pauze të gjatë, vjetë kalumë, qastet të të mërshme, kishte vdekje shumë, kishte gjona shumë, dhe si vjetë, si kurse i kemi harru ato mbylljet, i kemi harru ato denimet, ndoshta që ne i ka pru i madhi Allah Gjeleshanu, dhe prapë, po rezikojmë me shku prapë në mbyllje, prapë në denime që përna i silë Allahu Gjeleshanu. Pikërisht, prej veprave tona, prej shumave maramentse që hargjohen në për restorante të ndryshme, hargjohen në për pije alkoholike, hargjohen në për shfrenime të ndryshme, hargjohen në për këngëtar të ndryshëm, të cilët vetëm se po kënojnë, po hargjohen pare e pare dhe po shkojnë në adresat të gabu me adresat të cilat vërtet që do t'i japish logari para Allahu Gjeleshanu dhe aty asun, as i gusht tjetër nuk do t'jemi me ty, me tonë valla ka pas arsye që i ka argju kyq aty, ka pas arsye pse e ka bo që ta që aty. Andaj lusim Zotin Gjeleshanu që ne të mbledhim mend dhe të uzona në rrugë të drejtë dhe të jemi shumë të arsyshëm në atë që po e bëjmë, që kur dalim para Allahu Gjeleshanu të dalim para faqe barë, të dalim me pun të mira dhe pun të që e knaqin Allahun Gjeleshanu. Allah ju ndihmoh muslimanve ku dhe që janë. Allah ju i shërof të smuntit tanë. Allah ju më shërof të vdekurit tanë. Allah ju i begatov dhe i pasurof të varfrit tanë. E kullu kauli hadha, astaghfirullah li wa lakum wa ahiru dawana, wa nilhamdu lillahi rabbil alemin.